Rritja e taksave, varfëria, çmimet e larta dhe papunësia janë kryefjala e çdo tregtari në tregun industrial të Durrësit. Qepenat e mbyllur janë të shumtë, por kjo duket se nuk I habit më as qytetarët që shëtisin për të parë produktet. Për radio televizionin Adrianet, shitësit shprehen se mbyllja e dyqaneve është e vetmja rrugë shpëtimi për të mos përfunduar në borxhe, pasi të ardhurat janë aq të pakta saqë nuk mjaftojnë më as për të paguar taksat. Më keq s'ka ku të vete, moja. Shifi që penet I ketë gjithë mbyllur, vetëm nga ajo që s'kan punë. Si u duket në krahasim me vitet e tjera? Po përkeqësohet situata? Situata po përkeqësohet. Xhiro s'kemi fare. Lekët e bashkisë edhe të sigurimit shoqëror si paguajmë dot? Çfarë është e mundur që të largohemi nga tregu privat, kërkojmë treg publik. Sepse ne sa japim privatit, atë e japim shtetit, edhe regjistrohemi si biznes I vogël me kontribute me gjitha. Ne jemi drejt falimentimit që gjithë. Më mizerabël s'ka ku të shkojë. Po, në krahasim me muajt e tjerë, meqense këtë muaj është edhe fluksi I emigrantëve, a janë rritur në të pak shitjet apo tani imagjino që në gusht, që është fluksi I punës për ne, ne ikim me një shitje me dy shitje, sa që shlyem dot qira në vendet. Po shmendoni se janë arsyet pse po ndodh kjo situatë? Po, arsyet janë të shumta. Që nuk I blejnë njerëzit. Po sepse fukara lek s'ka punësim, njerëzit duhet të punësojnë. Shkojnë të punojnë në fabrikë, jo të punojnë për 7-8000 lekë italiane atje. Në fakt shitet po shkojnë shumë ngadalë, se për parasysh se nuk ka vlerëse, nuk kanë para vlerësat. Në krahasim me vitet e tjera situata është më dobët, është më dobët shitje. Po me muajt e tjerë, me qënë se muaj gusht është muaj që vinë gjithë emigrantët, ka janë përmesuar ndë pak apo? Ja, edhe emigrantët sa vitë edhe vinë, po vinë se të në fukarengu, dhe më përse, dhe ndë kur edhe jashtë ku vinë, po për s'ka lekë, dhe ata ku vinë me pato 5 lekë, si që përsa ti bëjmë pra, ti bëjmë plajët, ti majnë në Europë, në Hiroshima, në gjë, kështu që I kursej ato 5 lekë shka, dhe detyrimisht e këtu të ne s'ka lekë, përse jemi pakis. Po, në krahasim me muajt e tjerë, me qënë se këtë muaj vinë edhe shumë turist, emigrant nga jashtë, a me ndoni se ndikon kjo që të shtohet? Ja, së ndikon farë. Pse me ndoni se janë arsyet që njerëzit e kam paksuar vlerën e produkteve? Se s'kam funde. Në krahasim me vitet e shkuara, konsumi është ulur ndjeshëm, saqë dhe ardhja e emigrantëve nga jashtëvendit që më parë shihej si një burim për shtimin e blerjeve, këtë vit nuk konsiderohet më e tillë.